aleatët e dikurshëm të Partisë Demokratike nuk e shohin më këtë parti si forcën e ndryshimit. Vendi ka nevojë për një adresë të re opozitare, sepse kjo nuk i përjashton fare grupet e tjera politike opozitare që të vazhdojnë qetësisht punën e tyre. Bashkiake, duke përfaqësuar kryesisht shqiptarët që kërkojnë ndryshim dhe jo thjesht rotacion. Duke e parë në këtë këndvështrim, dëshami Shehi i Lëvizjes për Zhvillimin Kombëtar ka bërë një aleancë me Astrid Patozin e Partisë Bindja Demokratike për zgjedhjet e 14 majit. Partia Demokratike ende nuk e ka vulën e kryetarit që do të shkojë në zgjedhje, por të dy aleatët e vjetër thonë se me Berishën i ndan vizioni. Dhe alianca politike nuk është bashkim mekanik, por është bashkim ose mos bashkim i desh. Ne me Zotin Berisha dhe me Zotin Meta në ndanë një umner e tërë përsa i përket vizionit politik se si e mendojmë në ndryshimin e Shqipërisë, të kjo ka qenë arsye. Pjesa tjetër që hajdenim mas me e mas grupit tim janë gjitha për interesa tjera. Por në rast se kjo nuk do të arrijet, që këto grupe nuk do të arrijin të kenë nga një kandidat për bashkët, sigurisht që gjithë grupet pasaj do të fillojnë pretendojnë të kenë kandidat në tyre dhe do ne do bëjmë përzgjedhjen kush është më i miri. Alianca jonë do të jetë sot në vijim një derë hapur për gjithë njerëzit. Shehi e Patozi saktësuan se qëllimi parësor është pasja një kandidati për kryetar bashkie, që përfaqëson të gjithë opozitën përballë kandidatit të Partisë Socialiste, ndërsa paraprakisht koalicioni në thelb ka këshillat bashkiak.